11 familje, një pjesë të cilave anëtarët e shoqatës së jetimëve u konfliktuan mëngjesin e së martës me policinë bashkiake, atë të komisariatit numër 2, pasi nuk pranuan të lironin ambientet e konviktit të shkollës së Hoteleri Turizmit. Bashkia e Tiranës ka vendosur të lirojë ambientet e konviktit të zëna nga individë të ndryshëm. Nga ana tjetër, banorët që jetojnë në këto ambiente thonë se janë strehuar aty prej më tepër se 20 vitesh. E qoj njeri në rajon, nuk ka të drejt, mua më dhurnuan, me sheva, me grusha më zoron. Ja, fakti, ja, s'ka të drejt. Nuk kanë drejt të ushtrujnë gru nda të pjeve. Pa, letë dore, letë dore, thjesht me shkrim dore kanë. Janë dhurnuar, god, institucione shtetëror. Të i ka sjell shpia të njës, nuk janë dhurnuar. S'kena anë nga rruka. Barova t'jasën e të jetu, në erdha këtu. Ne me dokumentat të regullat shkemi atë po. Po, gjithë të shpilë. Me dokumentat të regullat, me dokumenta. Ne nuk kemi anë nga rruka që i kemi zëmë. Bashkia thotë si u ka afruar këtyre familjeve strehim në një zonë tjetër, pa pagesë dhe duke u afruar edhe mundësinë e strehimit alternative me qira të rimbursueshme. Një përfaqësuese e bashkisë negocioi me familjet për t'u ofruar në emër të Bashkisë së Tiranës strehim në ambientet e Qendrës Tranzitore të emergjencave në Tufin. Bashkia e Tiranës tha se këto familje banonin në këtë konvikt pa asnjë status ligjor dhe në gjendje të rënduar, sidomos për fëmijët e tyre. Sipas bashkisë, atyre i është ofruar zgjidhje sipas kushteve ekonomike të tyre dhe një strehim shumë më cilësor, qiratë rimbursueshme 100%, si dhe strehim alternativ sipas mundësive. Bashkia tha se një vendim i tillë është marrë pasi në adresë të saj ka pasur ankesa nga nxënësit e shkollës Hoteleri Turizëm, madje edhe peticione të tyre se familjet që jetojnë në këtë godinë shkaktojnë probleme për ta. Pavarësisht rezistencës, pjesa më e madhe e familjeve pranuan të shkojnë në qendrën tranzitore të emergjencave në Tufin.